11 punonjëse të tjerë të kompanisë koreane që operon në qytetin e Fierit prej 5 vitesh dhe që është e specializuar për prodhimin e pajisjeve elektrike për automjetet, u paraqitën për ndihmë mjekësore në spitalin e qytetit pasi u helmuan nga një substancë kimike që dyshohet se u përdor gjatë një procesi të ri të punës. Ishin 19 punonjëse që shfaqën probleme shëndetësore, kryesisht acarim lëkure në duar dhe dhimbje fyti. 8 prej tyre lan ambientet e spitalit pas ndihmës mjekësore, ndërsa 11 të tjera vijojnë të kurohen por pa probleme për jetën. Aktualisht në urgjencën e Fierit janë paraqitur deri tani 11 pacient me shenja të lehta të intoksikimit që referojnë ata nga emetimi i gazeve që por ne nuk dimë të themi të dhëna të sakta. Deri tani menaxhimi i situatës po realizohet duke i parë nga mjekët që janë në urgjencë, duke marrë analizat përkatëse, duke dhënë ndihmën e parë. Nuk paraqet asnjëri deri tani gjendje të rënda problematike për jetën. Vazhdojmë dhe shikojmë deri në fund të ditës. Paraqitet shenjat leta të irritimit, skuqit, prurit, edema të leta të larynxit, po jo problematike riskuese për jetën. Nga puna, me kanë ardhur me rrobat e punës. Në fabrikë në turnin e mbrëmjes kur nisën të shfaqnin problemet shëndetësore ishin 100 punëtor, ndërkohë që numri total i tyre arrin në 1500.